Përshëndetje të gjithëve, unë jam Igena dhe mirë se erdhët në një tjetër vlog. Dolëm djene mbas dite. Përfituam të shkonim të ndronim dhe këtë, pasi unë kontaktova me faqen e buzit edhe ju thash që ajo tjetra që kishim bler për mushkonjat nuk ishte thithur asnjë brenda. Edhe ata më thanë që të shkoja dhe të bëja ndrimin. Tani ne nuk bërëm ndrim, po morëm një tjetër. Kjo mbrëm kishte thithur një, por që nuk e kishte ngordhur akoma. Edhe e hapëm ne dhe më shkoja fluturoj. Pastaj, gjatë natës, nuk ishte thithur asë një, po e rëndësishme është që sis të paktën, sepse e pam që e thithi një. Që të shpresojmë që kjo do jetë mirë, por që në qofë se është, unë do ja u them, base dikujt aty i hynë në punë. Po mendoja edhe që të shtria pak flokët tje, pasi bëra dushin për një tarë. Po më thash pastaj që ne sot do ikim në plazh, unë do bëj dush prap, që për shtë duhet i shtri flokët për kaq, edhe kështu, ne sot do ikim në plazh, kështu që do e marim dhe juve me vete. Ja edhe Adrolka, me ngri vezën, gjithmonë ha vetëm të bardhën, të verdhën shumë pak, nuk i pëlqenë. Më përpara kur ishte e vogël hante të verdhën, por se tani ka ndryshuar, tani ha vetëm të bardhën. Erdhëm ne, po frynë shumë erë, edhe ka shumë dalë. Adrolka është në gjumë, e zhuri gjumit e makina, kur po rrinë. Fillojmë të bëjmë i gati, sepse do të bali. Si gjithmonë do bëj gati i Adrolka, pastaj unë, do i vesh këto fustani. Shikoj një pak. Edhe mbrapa.
Po dalim ne, u bëm gati shpejt e shpejt. Unë sa drolën e vesha me Terezi. Vesha këtë bluzën e gjerë të burit, pantalonat e shkurt. Edhe atë kemi për të shkuar pak te Crossman, kam për të blerë disa gjera. Por që do i blerë dhe do ja tregojmë në shtëpi ndoshta. Kemi pak që u kthyem, po deri sa ngrija drola, u grind pak, edhe ora ka shkuar 10:10, në qasë se duket aty, edhe thash të tregoj çfarë blevëm te Crossman. E para është kjo, ta drola përsëri e kapi aty, në qasë se keni parë në vlogu i kaluar. Kjo është pashtesë shoqeri, për fëmijë plus 10. Koncentrat nga lëngu i mollë, banane të fat, miell të shërë, koncentrat nga lëngu i dardhës e të tjera të tjera. Tjetër morëm leka të lagura, të pakon në madhe, që ka 5 copë brenda. Tomi përdor shumë, mja shumë të nevojshme për mua. Merja drolla. Morëm shampo. Këtë shampo ne përdor që në fillim, që kur ka lindur drolla, do me thënë që para se të lindja. Kam bler shampo në parë këtë, kjo mund të jetë 6-a, 7-a, nuk e di diçka e tjilë. Gjithmon këtë të hip. Patatinat e adrolës me mollë, qërë edhe mango. Edhe këtë prit. Edhe një për kikon, ushim, se ka adrolla të shidhe nuk bëhet fjallë të kalejt. Të gjitha këto kushtuan 14.550 lek. Shampoja 5.400, ajo çokolata 600, pampers letrat e lagura 6.950 lek, patatina 1.050 lek, edhe ajo e kikos 400 lek, edhe qesja 150. Këto morëm, bërëm edhe gjiron aty si që bëjmë për herë. Adrola ka marrë fiksim tani që do të shkoj gjithmonë të klodrat, sa po i shikon edhe shkon me vrapë, ka fiksim atë aeroplanin që besoj e keni parë, që që ne duhet për natë atë qëmë të klodrat, sepse për ndryshe do e sjellim në shpytu të qarë. Gjetoni aty kushton 100 lek, 1000 lek, ndryshe nga këto vendet e tjera në përqendra të këtare ku ka edhe lojrat të tjela që kushton 500 lek, aty kushton 1000 lek. Tek ajo që rotullohet, nuk e di si e ka tani ajo me kuaj, është 1500 lek dhe u mendoj që më mirë ta ipim aty, po adrola ka frikë, kështu që ipën te helikopteri saj. Këto, tjetër te Crossman, se arova, kisha për të blerë edhe ilaç për robat për adrolën. Unë i kam përdorur gjithmonë ato të qikos, por që po mendoj që t'ja ndroj, se më duket sikur nuk lana i. Edhe mendoj që ti marr një tjetër, po te Crossman nuk pash sepse kishte shumë njerëz, plus që kisha për të blerë edhe një shampo për vete, përsëri dhe atë se bleva, por që po thoja që kishte shumë njerëz, edhe forta është që duhet ju thuash sepse shikojnë që ti po vjen me karot, edhe duhet ju thuash që mundem të kaloj pak, sepse për ndryshe nuk ta hapin rrugën. Jemi në makinë, sepse po ikim prapë në plazhe dhe sot. E hapa tani kamerën, sepse më përpara shpejt, se nuk e kishim në plan. U bërëm gati kështu pa pritur, do ikim në plazh, do ikim. Edhe po ikim. Që ishë shpejt, derisa i bërëm gati të gjitha, tani po nisemi. Po marrim disa gjëra që ti kemi për aty në plazh. The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun. You spin around, you laugh to yourself, and I see you. Shkoni adrolën, ka gjithë një karikë.
Bye. Kam kopër të apër dhe të farmasi. A drolla do vetëm të rinë të tëtë. Në ta një u bëhu, jesh akoma. Nga dhëmë e gjumit po flat rola. Në tualet përtoj të ri në këmë, kështu që thash mullu këtu, ri për qef, e të shtri dhe flokët. Kështu që da shtrim flokët, të bëjmë një njerës, se ngellëm me flokët të mbledhur aftë në brapë. Besoj të mos gjoj të atë rola dhe të mile për gjysëm, se pas taj do më ngellëm për gjysëm. Kështu që do nëzitoj pak, edhe të shtri si të shtri, vetëm që ti mbaroj. Që flas pak për tje, u kënaqem shumë në plazh edhe pse frynte pak errë. Do doja që të mos frynte, se do ishim kënaqur shumë më shumë me Adrolkën. Në fillim, ato herët e para që kemi shkuar, Adrola nuk donte të futej në ujë qante. Pastaj e mori Endri në krah, u fut një herë edhe tani qante se s'do të dalin nga uji. Do vetëm të rinë në ujë gjithë ditën. Por që dje frynte errë dhe kishim pak frikë se do naftohej, por është që zotit është mirë. E përmendojmë që të ikim në Vlorë, erën tjetër, se dy herët e fundi që kemi shkuar këtu në Fjerë, ka fryrë shumë erë. Plus erës të yën edhe rëra në gojë, nga që ngrihet lartë. Përmendojmë që të shkojmë në Zbërnec, se largësia është diku te njësoj, besoj, mund jetë pak më largë në Vlorë, por që unë nuk kam dashur të ikim, sepse pse duhet të shkojmë në Vlorë, ku ne kemi detin këtu më thjerë. Nuk e dini që fëse ja u kam treguar ndo njerë, por para se të njesha me Endrin, nuk e dija që kishte det thjeri. Edhe i thua gjithmonë që ore mos është liqen, edhe ti i thua det, a shu i kripur, edhe kur kam shkuar për e shtë parë, në Darbzis, kam shkuar dhe kam provuar ujë në qësë ishte i kripur, sepse nuk më besoj. Në qësë se kam duj një tjetër që nuk e ka ditur që ka thjeri det, të ma shkuar në komendet pak të mbushtohem që nuk kam qenë vetëm unë që nuk e kam ditur. Ndje u këtu e më rethorës 8 besoj në shtëpi, deri sa u lam, deri sa u ngrënë darkën, deri sa... Kështu që nuk na doli koha për të dalë sërish. Sot do dalim të dyja me Adrolën. Gjithashtu doja dhe të sqaroja diçka. Tek videoja e fundit, besoj, më kishte ardhur një koment që thoshte nuk e di në çështë që do t'ja vendos këtu. Nuk e di se çfarë do të tregosh me videot e tua, gjithmonë të njëjtat gjëra. Tani, dua t'ju them si fillim të gjithëve që shikojnë videot e mia, edhe më falë që nuk po shikoj, që në qoftë se nuk ju pëlqejnë YouTube-en të njëjtat, mos i shikoni. Unë videot i bëj për ata që i kanë qef edhe duan t'i shikojnë. Shqyqyr zotit, YouTubere shqiptare kanë dalë plot shumë. Edhe ka pa fundë si zgjedhjesh që ti të shikosh atë që të pëlqejnë. Kështu që nuk ke pse i shikon video të mija, sepse askush nuk po të detyron fundja. Tjetër, di edhe unë që të tregoj gjëra të reja, për shumë të shkoj në Dubai edhe t'ju tregoj atë sheikun e famshëm që u bë viral ajo video. Por që nuk munde. Kam arritur deri në atë fazë sa unë të argjoj lek për të bërë video një gjëra të reja. Di edhe unë që marrë
për të dalë, për të bërë shopping. Por që, jo, nuk e kam dërmandë këtë. Kështu që unë do të regoj atë çfarë unë mundem të bërë. Në qoftë se unë mundem të laj atletet në çdo video, atë do të regoj. Në qoftë se unë dua të ve lavatricën, atë do të regoj. E të tjera, e të tjera, e të tjera. Kështu që kushtojeni këto komente, edhe lirini që video të mja t'i shikojnë ata që i kanë qef. E di që nuk duhet t'i komentoj tu tek video këto komente që më bëhen, por që më besoni që nuk me le mola pa i biseduar pak me ju. Edhe kjo jo për komentin që më është bërë, por për të gjithë ata që mendojnë të njëjtën gjë. Gjithmonë e bëj këtë për të tjerët, jo për komentin që bëhet. Tani ti mbaroj flokët shpejt e shpejt. Edhe ta mbyll se disha plasa. Nuk po i duroj dot më. Jam bërë uj. I mbarova. Ja dolam në fund të shtritë gjitha. Zgjua një dritë e vogël. Ej, ka në tjerën si e ka bërë. Sa pise ka bërë. Sa pise ka bërë. Diçka më ka kashuar të këmba, po nuk e di se çfarë. Shikoni si më është bërë. Po ndeja rroba tani dhe po shikoj që pas kanë vendosur një kështu sken, edhe nuk e di se çfarë do të bëhet, lexon netët verore. Në base bëhet në një koncert, ose në një me të rinj, nuk e di. Por që do e shikojmë pas taj në darë, në qofë se do bëhet sot. Ne o bëm gati, u veshëm, edhe shkojmë të ashensori. Por që ashensori nuk punon, edhe tani po zbresim në këmbë. Mi për të zbritur, pa për të ngjitur, kush do t'i ngjitë. Kthyem ne, kemi pak në fakt, po adrëllën e zuri gjumi. Edhe jam lodhur aq shumë, në gjitha palatin në këmb, me thënë 7 kate, edhe plasa. Takuam një vajzë që bën edhe ajo video, që na ndjek në YouTube, e kemi takuar disa herë, Marsin. Dhe t'ja u le kanalin e saj tek përshkrimi video, që të shkoni dhe të supportoni me një subscribe. Tani Marsi kishte 2 muaj që ishte në Greqi, kështu që për ditëlindjen e Adrolës nuk ishte këtu, edhe i kishte bler një dhuratë. Dhe a tregoj tani, po më parë që tregoj pak për të festën që thashi do bëshe këtu poshtë, edhe ajtë sa pash unë ishin disa të rinj nga fjeri, që këndonin, kërcenin, i binin instrumentave, kështu me radhë. Edhe ndejem pak me Marcin aty, bërëm një shëtitje, quam Adrolën dhe Klodrat, edhe tani erdhëm u kthem në shtëpi. Si tregoj dhuratën që më kishte bërë, ka shkuar këtu Happy Birthday Adrolush. A shumë e mirë. Edhe i ka bler këtë fustankën. Shikoni sa i bukur është. Vetëm se tha nuk dija sa t'ja blija dhe ja ka bler për 3-4 vjeç, por që të hunda Adrolës do t'ja vesh, që ta ketë pak kështu si oversize të madh, sepse ka ndalë në mod, edhe Adrola pse mos ta ndjeki modën, është shumë i bukur. Si që thash, do ju le kanalin e Marsit poshtë e përshimi i videos. Kjo ishte dhe video, unë shpresoj shumë që t'ju ketë pëlqyer. Nuk e di se sa e gjatë ka dalë, por unë shpresoj që t'ju ketë dalë pak e gjatë. Dua të bëj edhe përshëndetjet, po ja u le diku këtu të gjitha komente që më kanë kërkuar përshëndetje, sepse tashi emrat nuk po i mbaj më. Edhe ju puth dhe ju përqafoj të gjithëve. Shihemi në videon tjetër. Si gjithmonë, mos harroni të bëni subscribe. Unë ju puth dhe ju përqafoj të gjithëve. Mirupafshim.